Unë do t'ju bëj një pyetje. Urdhon. Ju ftojmë të tërë shikuesve që të na ndjekin. Sepse aty mund të shikoni herë pas here të dhëna, komente, imazhe, intervista dhe mendime analitike dhe kritike që lidhen dhe burojnë nga teatri shqiptar. Sepse kemi lindur jo që të jemi, po për të bërë, si që thash, të vëmë një gur ose një tull në një shtëpi të rënuar. Ju mirëpresim në teatrin Zonja e Bujtinës. Përshëndetje të nderuar miq, ja tek erdhëm në të mërkurën tonë në podcast teatr. Siç e shihni, sot jam vërtet e nderuar me të ftuarin e ditës sotme, sepse realisht është një personazh i cili ka kaq shumë gjëra që ne mund të ndalojmë dhe ju mund të shuani kureshtin tuaj, saqë po e nisat e regjisor, aktor, pedagog, shef katedre, drejtori i teatrit kombëtar. Pra, Gzim Kame. Shumë faleminderit, profesor Gzim. Faleminderit për kujtesën që më nduat të jem në emisionin tuaj. E pranova me shumë kënaqësi. Së pari njerë që unë jam një mikë dhe adhurus i Naum Shumbit, bashkëshorti tuaj. Gjithashtu kam vlerësuar shumë ndërmarrjen që keni bërë si familje të bërë një teatr privat. Kjo tregon që është që në lindjen tuaj dhe deri në këtë moment që jemi dhe që do vazhdoj, ju e doni teatrin. Kjo më bën, domethënë, që ta pranoja këtë kërkesën tuaj, ftesën tuaj me shumë kënaqësi. Shumë faleminderit, profesor. Atëherë, siç edhe të gjithë ndjekësit e podcast teatrit dinë që ne flasim vetëm për teatrin. Sot kemi mjeshtrin këtu, një nga mjeshtrat tanë, të cilët realisht krenohemi. Atëherë, profesor, ju keni patur shumë detyra. Drejtori i teatrit kombëtar, e nis me drejtimin e institucionit, sepse është një institucion shumë i rëndësishëm. Keni qenë pedagog, regjisor, shef i katedrës, aktor. Dhe në gjithë këto profesione që jeta jo ka servirur etap pas etape, cilin të veçonit në mënyrë të veçantë? Ku keni vepruar shumë mirë? Ku keni gabuar? Çfarë të doni të korrigjonit në gjithë këto etapa tuaja të jetës dhe karrierës tuaj? Është një pyetje shumë e përgjithshme. E përgjithshme dhe shumë interesante. Të them, domthonë që vërtet është e vërtetë që kam pasur shumë detyra. Po, pasioni kryesor, sigurisht në gjithë detyra ngelet pedagogjia, e cila është e para për mua, pavarësisht se mbi të gjitha ngelet karriera ime, ngelet në regjizur. Kur them e para në pedagogji, do të thotë që ajo më ka dhënë mundësinë që unë të eksperimentoja me studentët e mi. Të gjitha të bagazh teorik që unë përmbledhë gjatë viteve si pedagog, që ta ktheja në një institucion timin personal, të jetë Gëzimi në mënyrë të veçantë, në regjizur, ndryshe nga të tjerët, jo se kam bërë hatanë, po them individualiteti im është pikërisht në punën me aktorin. Po duke qenë pedagog, sigurisht përgjegjësia e madhe është që të gjesh tek studenti vetë veten, të zbërthesh tek ai vlerën maksimale që ka ai, të qëndrueshme si aktor. Se shpesh në pedagogjinë tonë ndodh që pedagogu, duke pasur një eksperiencë aktoreske dhe artistike shumë më tepër se studentët e tij, duke u bërë një personalitet në film, në teatr, ku diun, ai shpeshherë
imponohet me personalitetin e tij tek studentët. Dhe ndos shpesh që kur shikoja disa provime ku ishën dekani i fakultetit, që isha për detyrë. Në qanditesh profesor? Po flasë në atë të njëshë që e në 90-92. Shikoja që studentët imitonin pedagogën kryesor. Dhe kjo ishte antipedagogjike. Dhe pikërisht këtë gjë e kam, domethënë, e kam neveritur brenda vetes. Dhe e gjithë puna ime ka konsistuar në faktin që unë të gjej të vërtetën tek studenti. Çfarë vlere ka ai personale? Dhe mbi të tëra, aty ku gjeja talent tek studentët, që vërtet i boronte në të natyrshme, ti rënjosin aty besimin. Në çdo profesion është kjo, domethënë më të mirët në çdo profesion pas pati besimin në veten e vet, pra atë që ndërmerr, nuk bën dot gjë, sa do i talentuar i diet. Kështu që rënjosja e besimit aty ku vlen, ku ka teren, është pika më kryesore e pedagogjisë. Dhe unë ku këtu kam, nuk kam rreshtur së punuari me studentët. Për posë saj, me studentët më kujtohet i gjithmonë një brez studentës që ekzibiciononin në punë e sipër. Dhe unë aty ishe i rrept. Thoshe, ti vetë në këto rrethana, si do veproje. Në mënyrë që çdo student praktor të gjejë vlerat e vetvetes, mundësitë e vetvetes, dhe mbi atë bazë ai të ndërtojë personalitetin e tij. Kjo ka qenë pedagogjia ime dhe them pedagogjinë ka vënë të parën. Sepse e dyta pasaj është regjizura. Duke eksperimentuar, domethënë pas të gjerë me studentët, kur vinte punët vija shfaqe me tru profesioniste, unë isha të qarta kërkesët e mija. Nuk ishe rëndësi të ashtë se është student, apo është kadiroshi për para meje. Nuk ishe rëndësi ishe student, apo Robert Nenika para meje, apo Resha Darbana, apo Suleman Pitarka, apo një student i porsa dani në bankat e shkollës, që ka marrë pjesë të shfaqjet e mija. Do më dhe kërkesët i kam pasur gjithmonë tek e vërteta, njerëzore. Ne kemi shansin, për shumë në qovë se në artet figurative, do më dhe në koncepti kryesor, ose vlerë e tyre është të pikasi thellësinë e mendimit. Jo thellësinë e mendimit, po ana figurative tjetë kryesorja. Me këtë ai komunikon me... Jo me thellësinë, jo me mendimin. Me mendimin, po janë gjitha brenda, po me anën figurative. Ai do më komunikon me publiku me anën figurative. Muzikanti me tingullin. Aktori komunikon vetëm me fjallën. Fjalla sa e thjeshtë sepse përdoret rëndom një jetë në përdisme, shto njëri e përdor, por fjallë artistike ka një ndikim kaq të madhë, sa them ndikim shumë të madhë se sa politikanët që bëjmë propagandë në masën e gjerë të njerëzve, sepse në teatër çdo njeri, çdo spektatori gjenë një mënyrë jetese siç nuk e ka menduar ai dhe gjithmonë mëson. Sepse mendjet më të ndritura të letërsisë botërore kur ka shkruar për dramaturgjinë kanë marrë thelbin e njeriu. Thelbin e mënyrës jetesës së njeriu. Thelbin e të mirës me të keqen. Ky raport. Dhe këtë raport në spektatori sot shumë duhet ta shikoj të gjallë
dhe të vërtetë në skenë. Nëse nuk komunikon me fjalën, me të gjithë këtë bagazh që ka jeta, atëherë ai nuk ka bërë asgjë, por nëse arrin vërtet të jetë i besueshëm në atë situatë, në atë ngjarje që reflektohet në skenë, ai humb plot mesazhe edhe rrugës nga teatri deri në shtëpinë e vet, ai ka të rënjosur 1, 2 apo 5 gjëra nga ajo shfaqje. Nëse nga politikani merr një gjë që do të rritet rroka, siç i premton ai, nga teatri merr mënyrën e jetesës, mënyrën si duhet jetoj, mënyrën si duhet të sillet dhe ka një vlerë edukative të jashtëzakonshme, pavarësisht se ne këtë periudhë ne jetojmë një moment të një lloj shpërbërje të natyrës njerëzore shqiptare po flas. Unë i përkas dy kohërit, dhe para 90-s dhe mas 90-s. Nuk kam nostalgji për mënyrën e jetesës para 90-s, por ama kam nostalgji për teatrin e para 90-s, sepse ne të gjithë artistët të rinj apo të vjetër që ishin në atë periudhë kishim punonin me pasionin, jo me idene paras. Dhe kjo është një ndryshim shumë i madhë me ndysë dy periudave. Ne atëherë ishim idealist dhe donin profesionin donë dhe dinim qëfar duhet të bënim dhe qëfar i takon dhe spektatorit për të komunikuar me të. Do duhet të ndalonim më vete për këto dy kohra se kam në pyetje dhe do duhet të shtjellonim më mirë. Për të vazhduar në pyetjen e dytë, mi që se tha që e para është pedagogjia, në kohën që ishit shef katedre, tek student tuaj jeni cilësuar si një diktator. Nga mënyra se si ju i kërkonit atë çka pretendonit nga vepra, nga puna, pra ishit shumë skrupuloz, se diktator ndoshta është një fjalë paksa e madhe, por që ishit skrupuloz dhe i frenonit, pak më parë dhe ju vetë thatë, fillonin dhe bënin ekzibicione studentët, dhe ju i thoshit jo, nuk është kjo të ta kërkosh tek vetja, sapo e konstatuam në këtë bisedë. Pra kjo lloj rigoroziteti që është karakteristikë e Gzimkames dhe që në vazhdim do ta rikthemi përsëri tek puna me aktorin që është një nga temat tona të rëndësishme të kësaj dite, të kësaj bisede. Ky diktat është pjesë juaja e karakterit tuaj, pra kur ju thoni që kjo bën dhe nuk bën, apo është një pjesë e cila ju e bëni sepse adhuroni teatrin dhe këto janë ligjet e teatrit dhe nuk ka kusht, as kusht nuk mund t'i shkej. E kam dëgjuar këtë bile, po e them një rast jetësor, do më të në tjetë, si më të përdiqme, i me shoqe Antonjeta, punonte në bibliotekën shkencore të universitetit dhe Akademia e Arteve që është sot ose Instituti i Lartë i Arteve ose këtu dhe ishim përballë me një tjetrin. Dhe më mend që një grup vajzash donin të merrin diçka, një tekst në librarinë e universitetit të shkencore të universitetit dhe takuar rastisht ti me shoqin. Dhe pasi e njohën, thanë, ua, wow, si ja bëm tim në atë? Pse i thot Antonjeta? Po e shumë i rrethë, shumë i egër. Se kam varë rrethë, unë jeta këtë gjë, bida se nuk e di. Dhe më thot në drekë shushu. Mua më rrënjohës kjo gjë. Dhe, absolutisht nuk e, s'pata të bëjti, thoshe studentëve që pse keni bërë këtë takime dhe këtë konstatim. Por që, kjo është pjesë e natyrës time në punë. Unë s'jam diktatorë, asë në familje, asë me ti me shoqe, asë me ti mbirë, asë me vajzët e mija, palërët është me mbipi dhe mesët që kam. Po dhe në shoqëri. Por ama, në profesion nuk fali? Absolutisht jo. Dhe këtë e kam pasur të rënjosur.
nuk është puna që të kesh një bindje në tënde, se mund t'jesh edhe njëri i zoj pa aftë dhe ke një ide dhe e qonë dhej në fund dhe të këtë duke masakruar dhe aktorët. Por unë kam menduar që kam pasur të drejt duke hedhur identime me trupën e aktorëve, duke parë që ata e kam përthithur atë, e kanë miratuar atë, ju ka pëlqyer atyre që kjo punë fillon këtu dhe me këtë do të mbarojmë. Në kohën që ata e kanë përthithur, kanë kuptuar, ju ka pëlqyer, atëherë kam insistuar që kjo të çohet deri në fund. Nuk them të një gjitha veprat e mia, domethënë, ka këto ulë rezultate, do të ishte një budallik i madh, por në pjesën më të madhe, këtë arritje unë e kam të vërtetuar nga kërkesa e madhe që kam pasur. Po të jap një shembull me vizitën e Damës Blak. Aty bërë një eksperiment, ajo ka qenë në vitin 91, mos gabojmë, i kam shkuar në shtëpisë me që ti posu për si kësha sodjuar vizitën e Damës Plak të dyren matit, që Edi Luarasi ishte Dama Plak. Dhe për shumë arsye, përveç që jetës saj shumë të dhimshme, prej 20 e sa vjetësh, larguar nga teatri, e persekutuar. E mbaj më të. Dhe i kam shkuar në shtëpi, i kam trokitur në derë. Ne ishim të njohur, parë se të ndodhte kjo, persekucioni tyre, të mija lagjit dhe edit e të familjes. Ullën në divan, u sudit njëre edit që më pa, edit është kështu, kam një vepër në dorë dhe është një roli t'il, nuk e njifte edit si vepër, bërë për shqybje si mbrin, do më thënë njëri u nga halet, nga problemet, nga presioni shoqërisë, do më thënë ti dukesh ai propozimi im si një çudi, do më thënë, si ka mundësi tha, të të vejmë mënet e kundë, tha, kam baruar, ka 20 e kusur vjetë, jam larguar nga teatri, s'kam të bëjmë me teatri, edhi e ishë roli jytë, dhe ja shpegojnë për fjallë. Nuk e dita, ma e të lezoj një herë, tha, dhe pasaj klasin, po një edhe shurë, po ishë alam tek, i lash tek. Ishte prezent edhe Mjallaci? Jo, ishë vetë për vetëm në shpitë. Dhe të nesën e marrë në telefon, e më thotë kësi të më përqeo shumë, dhe, po më si gabim të kumë, dhe. Jo, edhe dhe nuk jam gabim, me gjitha të, nesën orë në të presën të atë në komëtarë. Ma maj më në të moment të ashtë të në orës në të. Ndërko më bërë një eksperiment, që atë shfaqet, që në kërë një pasion shumë të masë, që e fliste për kapitalizmi që po përgatitesh të vinte në Shqipëri. Dhe kishtë disa mesajet i jeshtë zakonshme që ka vlera shumë të mëdhaja, ka dhe të papritura shumë të mëdhaja, që disa do përparojnë e do nga zëlejnë, disa do të shpërojnë edhe do të kënë probleme. Kështë një mesaj që më në kështë të rënjohësur jashtë veprës këtë. Dhe bërë që ti dublojë të gjithë artistët, të gjithë rolet. Më mos harroj që në role kisha ajkë në aktrimit të teatrit kombëtar. Robert Renikën e dublova me Kadri Roshi. Anton Qezarin e dublova me Reshat Arbanën. Edi Luarasin e dublova me Drita Pelinkun. E kështu me radhë. Dhe ndodhi duke punuar një dy javë, mendoj që një grup të lexonte, të më thënë, Kadriu me Drita Pelinkun ishin qift, Berti me Edi ishin një qift, Anon Gjesari ishin një pjesë e qiftit Bertit, Reshat Arbana, shifti i Kadri Roshi. Dhe bërë një lexim të momentin me Kadrion në dritën edhe Reshatin, mbas asaj bërë një pushimje 10-15 minuta,
dhe fillova me grupin tjetër. Kështu e dyja që filluar puna. Akoma nuk kishim filluar gjithë detësh për faqeshin e trupat. Po vura re që çifti Robert me Edin kishin një ndjesi dhe një perspektiv mendimi për të ardhmen për rolet e tyre të jashtëzakonshme. Ata që në fillesët e tyre akoma nuk kuptonin se çfarë po bënin. Kështu që të nesmën këti ushtrimi që bëraun në regji, duke filluar me Edin edhe me Robertin punën, ata kuptuar që shia ime ishë dhe këta të dy. E kuptuan pala tjetër partner, dublantët, Kadiroshi. Kadiroshi, po. Si reagoj? Ai nuk reagoj keq, po më kërkoj leje që nëse nuk vido se kam ca probleme. Nërsa një personaj që e kam adhuruar si njerije, si aktora dhe është të tjilë, nuk reagoj mirë në atë moment, dhe në ato sedet aktoriale, sedet profesionale, edhe u larguaj që në atë moment. Ata intuitivisht kuptuan që kjo ishte qifti grupi që do të menin premierën, se ata mund të vazhdonin. Po, duke qenë një grup, do më thonë me emrat të mëdhenj, me eksperiencat të mëdhaja, po më kishe një luft të brëndshme midis njëri tjetrit, që nuk e falni do të vetës tyre. Si ka mundësi, profesor Gzimi, se vinin nga një epokë ku teatri vazhdimisht ishte me dublan, çdo çfarë ishte dubluar. Si ka mundësi që këto emra, që ishin rritur tashmë profesionalisht në atë teatr duke u dubluar, reaguan edhe sot kështu? Se këtë mund ta toleroj një që s'ka qenë nuk është mësuar në teatr. Sot për shembull nuk ekziston dublanti. Nëse nis dublimi, faza e dublantit, do të thotë se s'jam mësuar. Si shpjegohet? Kjo që nuk janë rritur, nuk ishin rritur me faktin që kjo është një detyrë. Unë mbaj mend jam me re dhe përsëri mbaj mend që vetë aktorët dublonin, i mësonin vetë rolet. Po. Dhe di që Viktor Gjoka ka revizorin e Klesako. Po. Klesa tek revizori ka bër vet apo jo? Pa po. Dijenin regjisorit dhe vetë as mori premierën. Po. Nëse unë nuk di ta shpjegoj domosdoshmërinë e tyre. Pra, problemi është që patë një sedërtim profesional, e ndjenë që nuk ishe. Dhe për mua këta ishin dyshja kryesore, ata mund të avazhonin dhe ndilin jo në premier, për të ndilin natën e dytë apo të tretë, dhe me sigurit të ndilin, pa ta nuk e suportuan do të ligje, dhe kjo më ka bërë shumë për shqypje. Dhe më pas e zhvillove këtë, aplikove për sëri me dublatio? Ja, kur. Bas të ti moment? Absolutisht. E kam bërë dhe njëherë duke marrë pak student të Akademisë së Arteve në atë periudhë, që i futën tate kombëtarë që mendoja që mund të ishin aktorë të kështu. Po edhe aty ndodhi në një përplasje kësaj natyre që sedra e çuditshme e artistit, do të thonë, i bëri që ta linin, do të thonë, pa asnjë kush, do të thonë, rolin e tinin, që asë më prishtë në një punë, sepse unë e kështë në mundër të uarë. Profesor, atëre jemi tek akademia, tek universitet. Në këtë drejtim, unë jam shumë i rrept. Po, në drejtimin Mosar, që? Në drejtimin që aji që vlen. Për atë moment, për atë rol. Unë nuk bëja dalimin e talenteve, se Kadiroshi është super talent, Lila Belingu është super talent, është të rëbënda super talent, por në rolet e veçanta, do e gjistoj aji që është më afër figurës dhe që e percepton në të gjithë psikologjin dhe psikikën e ti. Perfekt. Sot, nëse do t'juftoni në Akademinë e Arteve, Universitetin e Arteve, të jepit mësim, do t'a pranonit? Në mënyrë absolute, jo. Sepse, unë aty kam lënë edhe programet e mija, ku kam qenë drejtu si katedrës, dhe përgjithsisht janë ato programe që ndiqen sot, po ka një eklektizëm të jashtëzakonshëm. Sepse të ndodhi që mas në 90-s,
si me të gjithë profesionet e tjera, shumë të rinjë që ishin pedagog, filluan të merrin eksperienca, të vinin në përkurse 2-3 mujore, dikush në Angli, dikush në Francë, dikush në Gjermani, dikush në Itali, dhe se cili për këta, për këtyre, kur vinde në mësim, binin ato një uri që kështë marrë për 2-3 muaj. Kështu që u bëj një konglomerat dijesh, stilesh me studentë. Dhe unë që atë e rendjeve që kjo shkollë nuk do shkoj gjatë, më thonë, në ato tradit që kishim neve. Ndodhë shpesh që ata që janë edhe në mosh me eksperiencë shumë të madhe, të mbrojnë kohën e tyre. Unë do të them që në teatr, periudha e para 90-s, si për shkollën, si për teatrin, e vërtet, teatrin e fjallës, jo të ekzibicionit, është e jashtë zakonshme. Maj mënd, mas në 90-s, një shprehje të Robert Nenigës, në Vjen ambasadori, jo, këshilltari për kulturën, i ambasadës ruse në Zyru, isha atëre drejtore artistik. Edhe Roberti, unë arroha biseda për teatrin sigurisht, edhe i thotë, shiko, ne dha çdo gjë ruse mund mos sa duam, tha. Por ama Stanislavski në Rus, tha, ne e adhurojmë edhe s'ka për të dekur kur tek teatri shqiptar. Unë më bëri përshtypje kjo thënie e tij direkt pa dorë zafare. Dhe më vonë, unë lexoja Lee Strasberg, Lee Strasberg është aktor studio në New York, ku kanë mbaruar... Pacino, me rad, ka shumë emra që nga dalë nga po, studio. Robert De Niro, Pacino, De Niro, e tjerë. Aje ishe, edhe më kisha fatin që, se ishe në vitës 70, që nuk mere do të literaturë me jashtë. Unë pa ta fatin që i me shoqe Neta, të punon të në bibliotekën shkencore, të universitetit dhe në sektorin e jashtëm, ku ku a zonë në te, si pas kërkesave të pedagogëve të ndryshëm. Dhe unë gjeta pikërisht të gjithë dhe ku a zonë, dhe me erdi mikrofilm, si që ato procedurë teknike, e mora dhe u përkëthyë. Aty ka parë pasaj që Lee Strasbergu në qëndër të ti, plasë në New York, një nga në më të pedagogë. Studiot më të më dha. Po. Me këta aktorën. A i është aktorën, po. Vura rej që Stanislavski në dajë kishin në qëndër. Po dje dhe në lojë veç. Dje që dhe Stanislavski. Po, lezosh pasaj Marlon Brandon, në i ka bërë tekst, e ka përkëtyrë Tim of Logo, ku Stanislavski, në më thënë teorin ruse të Stanislavski dhe e bërë në qëndër të aktrimit botëror. Kështu që... Kështu që... Ne ishim në një linjë me një orkezët, si shkollë, me Lee Strasbergun, por ata kishin një avantazh. Që ishin ande, jo këte. I, jo së sa, e, është tjetë gjë, përse për të gjithë. Por ata kishin një avantazh që anën plastike të aktorit, ata e kultivonin shumë othenë se ne dhe kishin shumë jori. Do thote e ishe marë Stanislavskin si qëndër të prijetimit të brëndshëm të aktorit si metod dhe plastikën aziatike me jogën me të gjitha dhe i kishe ushtrime kreshi speciale të cilë shkollës tonë i mungonin. Bile për të po jam një parantezë, ku pram që në 88-ën në Francë, në qytetin e, se duon pak më përpara, ku është në Strasbourg, kisha takim me dekanin e shkollës të Strasbourg të arti dramatik, i cilë e shkolla e dytë shtetërore, një në Paris edhe të kanë ata në Strasbourg, shtetërore tjera të kanë private, duke biseduar kokë më kokë me njëri tjetrin,
I them që ne kemi teorinë e shanjës faze, po anën plastike nuk e kemi të mirë. Po. Dhe thonë, Zoti kam e tha, qojemi, vem të dritarët të dy bashkë, ato dritarët në stilin gjerman të gjata. Të da. Hapim. Ky mund ishe ka di 5 e i 6, dhe shikonim poshtë njerëzit ka rrën trotuar. I shikonim dhe njerëzit poshtë, po i dhësh. Të tëra ta mjetë janë aktorë. Po atë që e dalon, atë që është mjet, në aktorin e skenës është pikërisht plastika. Edukimi plastik. Kështu që është një mungesë e madhe që keni në shkollë me të drejtim. Rezim. Ky ishte tipari kryesor i shkollës tonë, por ne ishim në Shina. Ti kishin antikap, i binte. Po. Po ne ishim në Shina të një përpunimi të brancën të aktorit të jashtëzakonshme. Këtë do t'a vizitoj kërë kam shuar në festivalin në Egjypt, festivalin botërori i teatrit, Apologjinë e Sokratit. Dhe atje, pasi mbaroi shfaqja, nuk kam parë në një vend tjetër, unë kam marrë pjesë në disa festivale, që e gjithë juria për 11 vetash që ishin nga të gjithë vendet e botës që ishin marrë. Është kjo që ke bërë me Mirush Kabashin. Me Mirush Kabashin, po. U ngjit në skenë dhe përqafoni Mirushin, përqafoni mua dhe sepse juria gjithmonë, domethënë është aktorin, po se ai. Jo, nuk e kam fjalën për renditjen, po. Domthonë gjithmonë është të hequr, nuk deklarohet. Po, është e pa. Nuk deklarohet. Është vërtet, dhe kështu duhet të jetë. Sepse është me çmime. Po. Aty u befasuam të gjithë, ajo salla super plot. Dhe kryetari i juris ishte rektori i Universitetit të Romës për artin dramatik. Më kap mua më njënt. Zoti kam e thënë, ç'është kjo shkollë që keni ju? Kë nuk e gjen as në Europë, as gjikumit. I them, po shiko, ne kemi ja 20 e sa vjetë që jemi të mbyllur dhe kemi kultivuar me forca tonë vlerat e aktorit mesdhetar dhe tipik shqiptar. Ne kemi zanore, kemi pasthima që nuk i ka asnjë gjuhë dhe i përdorim në mënyrë të çuditshme dhe me shumë shpirt, ato pastirma tona në skenë janë kaq shpirtërore, kaq të thella, sa të bëjnë një përshtypje të jashtëzakonshme dhe shpërfaqin një botë të brendshme të mrekullueshme. Edhe pasi e shpjegoj këtë, ai ngelet i befasuar dhe ngel në miq për shumë. Kjo bën fjalë për çfarë vitesh, profesor? Ne kemi qenë në 97 me këtë. Se kjo vepër zgjati Goxha dhe Mirushin e kishte në repertor prej kohësh apo jo këtë vepër, po unë kam përshtypjen se ka ndryshuar, ka devijuar. Si i kishit fillimisht nuk kishte më, apo? Si, apo gaboj. Si. Pra ka devijuar në koncept? Shiko, kjo është një histori tjetër se i nuk jeton më. Po qefmbetjet, mbetet qefmbetjen e shqiptar në fundit. Po që ka një problem këtu që unë se kam thënë asnjëherë, po sot po e deklaroj që marrëdhënia e ime me Mirushin u prish për interesa thjesht të tij, i cili mori shfaqjen siç ishte, ishte shfaqje e teatrit, ishte prodhimi i teatrit kombëtar, dhe e shfryzoi për interesat e veta. Nuk ishte asnjë lloj problemi, po në deklaronte që gëzim. Duhet të shfizoj të shfaqje të marrë sa aparat apo private. Unë e kisha mbaruar funksionin tim. Por ndërkohë që ti merr regjizorin e dikujt tjetër, më të më, merr skenografinë e Agim Sajmit, i cili kishte idenë e tij, punën e tij dhe idenë e regjizorit brenda. Ato kukulla që ishin. Ai që koncepti përgjithshëm i shfaqjes që është mendja e regjisorit brenda. Merr muzikën time, si që kam bërë në momentet të saktuar. Merë gjithë shka që është e një mëndje e tjetër dhe e profesor si modelin tënë. Pra ndryshoj? Heq, jo nuk ndryshoj, e së ndryshoj asgjë. Nuk ndryshoj asgjë në koncept? Absolutisht asgjë, vetëm po që e emrin. Ndryshoj vetëm emrin?
regjizori ishte dhe skenograf s'kishin. Pra, këta janë në dy elementet kryesore, tre elementet, autori, regjia, skenografi, edhe kompozitori, muzikani. Këta janë krijuesit e spektaklit. Aktori ishte ekzekutues i asaj ideje që merr përsipër regjia. Këtë po e them për herë të parë, që ai pati një bujë shumë të madhe në të gjithë Europën edhe më tej, ku emri i atij që ka të ide, ka të imazh. Që ngritin në sken, zhduket fare, nuk është se as i debat s'ka mërë, absolutisht. Po nuk u lëndove, nuk bërë një ballafaqim. Absolutisht, po e them për herë të parë, shumë miqë të mi, më thoshin në bisedë duke pirë kafe, u gëzim pasjele e jonë të gjë, lërë të pirë punë e vetë, nuk ka asgjë, me gjithë atë, nuk është se bërë në një krim të madhë. Këtu është një lojë pabesie, mi disë kolegësh, që me të drejtat autorit, të më thëmë, po ti bësh me gjyqe me shumë, fiton shumë, mos jam marrë me këtë gjë. Pa ma parë se ti gjë nga këhet, do të them që kjo është qef media me madhë që kam pasur unë në krim të arjentime, me një kolegë që kam dashur shumë, dhe që i respektoj shumë dhe sot e kështë ditë. Me që se jemi tek një vepër konkrete, që ju ka lënduar, këthemi tek dy veprat të tjera tuaja. Bëjt fjallë për mësusin e letërsis, dhe shkallët. Pra ishen dy shfaqe dhe cilët në të kohë, një nga se ishe dhe Fernando Krah, por nuk duat t'i prekit të gjitha. Duat të flasë për këto dy shfaqe, mësusin e letërsis dhe shkallët. Qëfar mban mend, qëfar mbani mend nga kjo shfaqe? Ishin dy shfaqe që tronditën muret e teatrit. Ju si qëfar do nga tregoni t'i shkaret kësaj këtyre dy shfaqeve? Shiko, po marrim shkallën, se shkalla është e para, është para viteve 90. Unë kur lexova veprën e Ruzhiut, pasi më dha Ruzhiu, i cili më tha një gëzim, tha këtë e ka vënë në teatrin Korçës. Dhe kur e lexova, tash Ruzhiu po ka një temë shumë interesante që përkon me atë zjarin që ka brënda çdo qytetar, ose aq më tepër një artist për kohën që jeton. Se nuk jeton do të jashtë politikës, jashtë problemeve sociale, ekonomike që ka popullit, edhe unë popullit janë, po aty jetojmë, që zgjenin për brënda. Dhe unë pashtë disa element që përkoni me atë zjarmi që kishe unë brënda si qytetar. Aty parë që ku kalonë më një nga Institutit Lartë i Arteve që vini marrojnë në shkollën dhe vini për në nga bulevardit Dëshmorë të Koni për në shpitë tona, vija re të Komiteti Qëndror dilte ishe fejuar e djalit Mehmet Qerut, me cilën pati probleme pasaj gjithë familje ti, me një veshje që ishe krejtësisht ndryshe nga gjithë një disi i Institutit të Arteve, Universitetit. Se gjithë qëtë për në kombinatë. Dhe shikoni me çudi, si ka mundësi, ne jetojmë ndryshe dhe këta po na paraqiten krejt ndryshe. Dhe ky ndryshim midis udhëheqjes edhe njerëzve të thjeshtë, edhe njerëzve që jetojnë në Tiranë, ishte kaq thelbësor. Ruzhiu kishte në thelb këtë gjë, por nuk jo me këto detaje, po problemet tjera. Kështu që kërë e lezove, e thashe Ruzhiu, kjo ndo një përpunim të thellë nga variante që këti. Unë kam një mik profesional në qikë të veçantë, një jetët time, e që është Viktor Zhusti, cilë ishim kolegë pedagogë bashkë, por që këshim vënd disa shfaqin në Akademinë e Arteve, si shiu në plajë, në sosinë e letërsisë, këtë johën së përmënd, dhe bashkëpunoni me tekstin. Viktori ka një dorë, po, në redaktim, në shtim tekstesh, ose në përpunim të tekstit. Në përpunim të tekstit, të jashtë zakonshëm.
burë shumë inteligent për veç të tjerave që është aktor shumë i mirë. Nuk e kam njohur asnjëherë Viktorin live. No, të ne kemi qenë miq familjar, ne ndikim familjeve e tjetër. Dhe ja jap ta lexoj këtë gjë. Edhe i them edhe i dëndime. Edhe bëj një skelet se si duhet jetë kjo vepër. Dhe problemi ishte tash me autorin, se ai ishte drejt me autorin. Patëm probleme për plasje me Ruzhjevni, cili... Nuk e pasi dhe... I hape shumë punë me ato që kërkorim ne, që më dhe ta shkuar dhe për herë të parë. Po kur mori vesh edhe konceptin tim që unë të bërë në mes të salës, dhe bërë një ring boxi, ku të përplasje të më thënë jetë reale, e imja, e Viktorit, e të gjithë, e komshive, tane, e të gjithë njerëzit që jetojmë, me jetën që bëjmë këta blok menët. Aje e perceptoj e thithi, dhe ky është një bashkëpunim, të cilin unë e kam si të shenjë të ashi, që ku duhet të vej një vepër shqiptare, problemi kërësore dhe unë them shumë regjizorëve të rinjë, bashkëpunoni me autorin. Po s'pa një bashkëpunim të thellë me një i tjetrin, të konvergojë një det, ajo vepër pasaj do ketë probleme, sepse autori ka një shikim, kur bashkohet me shikimin skenik dhe me ligjet e skenës, ndryshon çdo gjë. Kështu që filloi një bashkëpunim i thellë dhe... Të njëjtin titull kishte? Shkallët? Shkallët. Shkallët. Kështu që në atë vepër më mend të mora ajkën e aktorëve, ishin 22 aktorë plus figurant, por që ta bëja atë, do të thënë që kjo është pjesë e jetës tonë, e vura si rrim në mes të salës, podiumin, ose skenën e aktorëve, në para skenë vura sedilet e spektatorëve, i ktheva dy anët në teatrë, dhe të mund katër palët e spektatorëve shikoni njëri tjetrin para dhe këte anësh. Dhe këta ishtë një qëndër aktorët. Kishin vetëm një rrugë që dilin nga skena, edhe ishin gjithë kohës atje. Kjo kisha fshehur lënë pak vënd dhe bosh, ku kisha vënë aktor të teatrit, të cilë kishin nga i mbatut. Për shumë, vinde ministri i ekonomis, që ishe Ndriçim Gjepa, i ftuar në një mbledhje kolektivit Ministrisë së Tregtisë Jashtme, edhe thoshe ju është bërë një peticion ku ju nuk jeni dakord me ca gjera, me ca pika. Të shqip një thoni, thotë, direkt të shqip. Një po mësave që ishe, po, kush guzon e të fliste. Edhe kishin një batu dhe qimin i qalen mu ke podiumi në këmë, dhe spektatorët nuk din të ku ishin aktorët, s'kishin darë akoma aktorët në skenë. Po flisit dhe të qeka, njëherë, qëtësi. Po flisit më rëqarë, hiq. Po pse nuk flisni? Ka një revolt të qimi. Dhe dhjo vetëm një zë, kemi frikë. Ndryshimi e sistemi s'kishin darë akoma. Kush foli, thotë? Okay, kush foli? Ishte një pauzë. Spektatori ishte totalisht i mbir. Sa do shyllin, kisha dhënë. Që tha, kemi frikë. Ishte midis spektatorëve, ishte spektatorët pa njohur. Unë fola. Bravo, thotë. Ma thuaj pse. Edhe filloj në argumentojnë. Dhe në kjo u bëj një gjë që spektatorit ashtë ishte pjesë e shfaqjes, ishte pjesë e problemit. Pra na i vija dhe aktorët, të spektatorit, që e i spektatorit që ishte ka i sharët, për të par shfaqjen, kishe pot një ti zë dhe pot një ti mendim me aktorin që fliste. Ajo shfaqje pati një ondë jërë të poshme, bëjë mund që duhesht të vje në orën 8 në teatër një ditë, pas ishi filluar shfaqjet, dhe shikoj një randë dhe gjatë e biletarije të jërë zakonshme. Bëhet fjallë për vitin? 88, 89.
edhe kur kaloi disa nga ata shtator që prisin radhë vilatë, më njohën edhe o regjizor, urdhëjtëm, po që është për kjo dhe për bileta dhe, por ata ishe 200 vetë ati në radhë, ati shumisa shiteshim në autorizim, zgjej bileta dhe unë të povi nga turni treta, jam kombinatë, për të marrë bileta, kam 2 orë këtu dhe, ka shpet këshin radhë. Do më dhënë, unë ndoqë në njërë të jarë zakonshme, sepse ishte pjesë e realitetit. Profesor, po nuk patë në ndërheqje veshje në një... Tashi, ajo është faqe, pati dy probleme. Pati një... një... si më thënë, qef mbetje profesionale nga dikush i drejtore teatrin, sepse u pa që bëri bujë dhe që më ka bërë përshypje, kjo ishte shfaqja e parë që vija në Teatrin Kombëtar. A ishte shfaqja e parë? Në Teatrin Kombëtar. Pas seri shfaqje që kisha vënë në Akademinë e Arteve, ose në një qytet si Fierë, Berata, Korçë, nuk e di. Dhe, më mend që ne na thiri Ministri i Kulturës, mua Rushdiun, edhe drejtusit dhe atë komtarë dhe thamë që që shkjo shfaqje, thot që trajtojt partia këshu. I thamë, s'ka pun partia fare ati. Tu është një realitet jetësor që një njëgjët e thjesht kanë problemet dhe dyre jetësor. Pase që shë ajo, më tha ministri, që s'pe për mazi që burë shumë i mirej, po i injektuar, më thëmë nga burime, nga zërat të tjerë, që shkjo shfaqje ta që mangë të qëndrim të ndaj pushtetit në ishë. Kështu që duhet korrigjuar, merë e ripunohen i tha dhe kjo shfaqje nuk do t'jepet. Masi u bënd disa shfaqje kjo, apo? Jo, jo, jo. Direkt në basë premierës? Pa, pa u dhe premierë. A, prova generale? Një provë, që erdhën këta tëftuar. Që gjithmonë vinin, po. Po, më lërë një muaj në dispensio, se dhe vim të shikojmë prapë. Rushdie më thoshe, pa heqim të gjë, e të shumë, si që është, pas një muaj vjen me ministrë, me gjithë të gjë vjen, e shikojnë s'kish asë ndryshim, absolutisht asë një, asë i presë. Më treci në zyrë prapë, e thotë, asë ndryshim s'ka, po s'ke që i ndryshon kësë mitër, ose i gjeni farë, ose, ndryshim s'ka. Nënd muaj më blokuar, mas nënd muaj me përpikët më dhaja, vjen në dritëra godi me të shoqen, vjen Ismaili po me të shoqin për ta kadereja, për ta parë shfaqjen edhe njëherë, se më qëndër edhe ca kohë për ta korrigjuar. Brenda këtij nën mujori të reflektimit. Dhe mas nën mujori, unë e japë përsëri kështu si qishe. Dhe, po atë natë ishe lënë që Ministri i Kulturës, bashkë me drejtorët e Ministrisë të Tregtisë jashtme, ku bëhesh fjalë në vepër, për si më dhejnë korupcionin dhe më ne jashën të dukshëm të këtyre njerëzve që brithnin porselartë, kur ne ishim të izoluar, ku vishëshin ndryshe nga pjesët tjetër e popullsisë, ku jetonin ndryshe, ku bënin parti në përshtëpira, në përkësho. Edhe e shikojmë edhe i them Ismailit edhe Didrojt, është mbledhja më shfaqjes, do të vini, dy të dhe ta, a, unës po vitë, këtë është këmë ledin. Ismaili dhe po do vitë. E që ka kjo shfaqe të kjo? Godetë, po godetë me zatarishtë, do më dhe do godit një shumë më të fort me partinë e pushtetit. Dhe vërre... Pra erdi dritrove, po Ismaili? Ismaili. Ismaili. Në mledi. E mledi ishe drejton dhe Ministri i Kulturës. Kush ishte në atë ka? Apo s'ka? S'ka. Oke. Një po shumë e mirë. Oke. Dhe hapet mbledhja, drejtoria e teatrit e gjitha, gjithë drejtorët e Ministrisë Tregtisë jashtme, gazetar pa fund, dhe gjithë aktorë dhe spektatorë, mund të ishin 300 vete në atë salë. Edhe spektatorë? Edhe spektatorë. E kështë marrë me është ishe kjo. Këtë akimi. Këtë akimi. Edhe filluar, të parët filluar këta të Ministrisë Tregtisë që nga Ministrisë dhe drejtorët,
që çështoj njëllë që i vini Ministrisë Drejtisë Jashtme, ne jemi këshuar, ne të partishme jemi këshuar. Maj mënd poetin Duka, që më vjen keq, nuk jeton sot. Më shtetur në, se s'kishe vande për të urë, ishe më shtetur në i në murë, në këmë, e thotë, më farën e thotë, ishe qëtësi absolute. Tha ju të ministrisë të këtës jashme, zhdoni në këtë mbledhje. Këtë edhe ministrisë, si zhduon të. Po mirë thotë, po të kishe shkruar vëzhi bulatë, të kisha dhe në skenë këzim kam e këtë vepër tha, po nësë ishe në ministrisë e jashme, po të ishin të burgosur. Do menin të burgosur nga burgu të vinin këtut. Ka si një ljarin të të atje. Pasaj ngrijet Ismaili dhe nuk shikoj absolutisht asë një jetët. Absolutisht asë një jetët. Fjallet i Jezid e Vando të edhe unë jo pa qëllimi ja kërkova të ndimë atje. Absolutisht. Bas asaj më thretë ministri, se mora e këzit dhe shkoj, ishim një kafe të të brëllat e hatit, shkoj vetëm për vetëm dhe shkoj të unë kam qenë që kë një loj justifikimi, kam qenë që kë në presion, në më thëmë të shumë gjera me që zërë djepit kë shfajnë, po jepe një jepe. Dhe ndërkohë më të resë edhe ishe pedagoge në dhe një vajzë shumë e mirë, vajzë e Ramiz Alis, ishe pedagoge në muzikë, që asë ndi e shfare që ishe vajzë. Gjesuja, gjesuja. Gjesu më duke të reka. Në mesë. E që në zika. Që në zika. Kësha me të shoqin, në mbrëmi kësha vati e kësha thënë të jati, sepse ishe bërë probleme në atje, aja kështë shpeguar njës, shfaqe shpeguar njës ka asë një, edhe i dha i dhe në diti tjeve, dhe u shfaqe e u bëmi 50 gjerë të era, 70 shfaqe në të në papushim, ma i mënd që autorizime në sekretare ishin me metro, për më thënë shumë. Që do me thënë autorizim? Autorizim vini në grupe kolektive që përkonin bileta, nuk mërte një, dy, për mërte 50, 100 kolektive. Po, dhe që është në autorizim? Autorizim për mërë bileta. Për mërë bileta? Po, që sekretare e plotë. Në të rezimë zjerë, shfaqe për 10. Pra ndaj dhe nuk shiteshin biletat se i shkonin këshu në këtë formë. Por ama edukoheshin njerëzit mirë. Kishte një mënyrë shumë të mirë për të parë shfaqen, për të afruar të teatri, për të bërë atë katarsis i gjitha e teatri. Pyetje. Urdhon. Ju ftojmë të tërë shikuesve që të na ndjekin. Sepse aty mund të shikoni her pas here të dhëna, komente, imazhe, intervista dhe mendime analitike dhe kritike që lidhen dhe burojnë nga teatri shqiptar. Sepse kemi lindur jo që të jemi, po për të bërë, siç e thash. Të vëmë një gur ose një tull në një shtëpi të rënuar. Ju mirëpresim në teatrin Zonja e Bujtinës.